4 herë u ftua. E po aqer i pari i shtetit refuzoi të dalë para komisionit për hetim parlamentar rreth deportimit të 6 shtetasve turq. Por për dallim prej herëve të tjera në këtë të së martës, zyra e presidentit tashim tha që ka dorëzuar një sqarim. Me keqardhje ju informojmë se presidenti nuk mund të përgjigjet ftesës. Kjo të organizohet për datën 26 prill. Prej presidencës nuk dhanë sqarim se komisioni nuk u njoftua para se të mblidhej. E shtyrja për intervistimin e tij për të premten nuk i ka bërë fort përshtypje në deputetit të PDK-s, që është antar i këtij komisioni, të cilit ju vazhdua mandati rishtas. Hajdar Beqa bile dyshon në punën e këtij trupi parlamentar. Ne kemi hupë e kredibilitetin si antar të komisionit, por ndryshe mendon një kolegi i tij nga vetvendosje. Është raporti më i mirë që është hartuar ndonjëherë nga ndonjë komision. Kurteshi është i bindur se mosvotimi i raportit të këtij komisioni do të detyrojë ndërhyrjen e ndërkombëtarëve. Forcat madhore që jetojnë në Dragodan e dikon tjetër kanë dhënë urdhër edhe kanë hedhë poshtë mos reagimin e kuvendit. Me të pajtohet edhe Driton Selmanaj i LDK-s. Në këtë vazhdim të mandatit të misionit, i pari i këtij trupi po do që të riintervistoj edhe disa të tjerë më 3 maj. Ish drejturi të OK-s edhe ish drejturi të policisë. E sa i përket presidentit, Sfesla po do të besoj se i njëjti do të mbaj fjallën. Jam i në disponim që me besu, me qenë se e kanë konfirmuar.